Kjo ekspozit dokumentare fotografike mbi veprimtarinë e Shën Terezës u çel sot nga arkivi i shtetit pranë presidencës në kuadër të përvjetorit të kalimit në Amshim dhe të shenjtërimit të saj. Kushdo i cili e mendon në Terezën si një figurë vetëm universale dhe jo shqiptare, apo vetëm shqiptare dhe jo vetëm universale, e merr në fakt përgjigjen nga vetë Nën Tereza dhe unë këtu do të veçoj një pasazh të një letre që është zbuluar në fakt vetëm para 2 vitesh, të një letre drejtuar drejtuesve të shtetit shqiptar në vitin 1989, ku në gjuhën shqipe ajo kishte këtë pasazh: I kam dhënë besën e shqiptarit Zotit me prue dashni. Një pasazh në shqip i cili në fakt sintetizon universalen, hynoren dhe shqiptaren. Zotit ja ka dhënë besën e shqiptarit për të pruar dashnin universalen mbar botën, por mbi gjitha i ka dhënë një vlerë kombëtare tonën, besën e shqiptarit. Për të nderuar shenjtoren edhe si një figurë përbashkuese të kombit shqiptar, presidenti i Republikës Bajram Begaj priti homologe nga Kosova Vjosa Osmani. Jeta e Nën Terezës ishte një dëshmi për fuqinë e pakufizuar të mirësisë, për kushtimin e saj i pandalshëm për të ndihmuar më të dobët mes nesh. Shërben si një shembull i potencialit të njerëzimit për të bërë më të mirë. Figurën e Nën Terezës ne do të vazhdojmë ta mbajmë, ta ruajmë dhe ta trajtojmë si vlerë kombëtare për shqiptarët kudo që jetojnë, të cilën shqiptarët i adhuruan gjithë njerëzimit. Krahas dykrerëve të shteteve shqiptar, pjesë e vizitës ishin edhe drejtori i Institutit të Trashëgimisë Kulturore të Shqiptarëve në Maqedoni, Skënder Asani, si dhe drejtuesi i Arkivit të Kosovës Ajet Leci. Sepse shqiptarët kudo që jetojnë janë një komb, pavarësisht kufive politik. Nën Tereza ka origjinën nga Kosova e sotshme. Ka lindur dhe është rritur në Maqedoni të Veriut, dhe ndërkaq familja e saj ka jetuar dhe ka ndruar jetë këtu në Tiranë. Prania arqipeshkëvit të Diocezës Tirandurësim Zot Arjan Dodaj dhe përfaqësuesve të misionit të Nën Terezës në Shqipëri rikujtoi sërish kontributin e bamirëses së përbotshme, kudo ku pati më shumë nevojë. E rikujtojnë po ashtu edhe dokumentet e arkivit, humanizmin e saj. Le të vazhdojmë përpara me trashëgiminë e saj, që përfaqëson vlerat e vetmohimit, mirësisë dhe dashurisë në jetë. Në dorëshkrimet që ekspozohen duke pasqyruar lidhjen e saj me Shqipërinë, kryesisht janë letra të nisura përgjatë viteve 80, ku dëshmohet atë dashuria e saj. Një herë azi reflektohet përmes dokumenteve edhe vizita e saj e parë në 89 në vend, e mëtej nderimet që janë bërë prej qeverisë sonë ndër vite.